Barat për transmitohet që Rabi ibn Khuthejmin ja kanë parashtru një pyqe dhe e kanë pyqe dhe i kanë thonë përse nuk i përgojon të qerët. Asë njëherë nuk e në hasë të përmenësh të qerët, të i përgojosh të qerët. Pra ndëgjoni, Rabi ibn Khuthejm se si është përgjigj. Rabi ibn Khuthejm thotë, une endës jam i knaqër me vetën time, që të lirohem, që të mirem me të qerët. Rabi ibn Khuthejm thotë, une endë nuk jam i knaqër me vetën time, që të lirohem, dhe të kem kohë të mirem me të qerët. Pasa i tha, li nefsi ebki, lestu ebki li gajriha, li nefsi, men nefsi anin nësi që e gjilu. Ta për vetën time, po e qaj pare se ti qaj të qerët, pra vja vlen të qaj për vetën time dhe të angazhohem me vetën time. Takoj një besimtar, një musliman, laun e ti dhe i tha, o vëllah, të du për Allah. E aja kthej përgjigjen dhe i tha, vëllahi nuk mi din të metët mija dhe gabimet e mija dhe gjunat e mija, se me mi dit gabimet dhe gjunat e mija, do të më kishe urejt për Allah. Pra ndëgjoni, se si u përgjigj i pari të dytit, e i pari tha vëllahi edhe mi dit gabimet e tua, prap nuk të kisha urejt për Allah, po të kisha desht për Allah, nga se gabimet e mija janë shumë më të mdhaja se gabimet e tua. Pra kja është komenti dhe kja jeta e të parve tonë. Pse ngjarjet e tjere, pse emrat e tjere, ende figurojnë mesin tonë. Pse prej mësimeve të tjere ende ne përfitojmë. Kja sekreti dhe fshehtësira, nga se ata nuk u liruan as një dit të miren me të qertë, po ishin të angazhuar gjithnja të miren me vetën e tyre. Thot një poet arab, kabihun minel insani njënsa u ju behu, wa jedhkura ajben fi ehihi kadikhtefa, nuk është ehishme që njeri u t'i aron këmetet e ty, e pastaj të gërmon dhe të gjurmon, dhe i të lip gabimet e qerve që janë të fshehura, wa lew kene dhe aqlin lema abe gajrahu, wa fihi ujubun laura aha kadik tefa, si kur të kishë qenë i mequr, nuk do të kishë fajsu dhe nuk do të kishë përmen gabimet e të qerve, nga se gabimet e ti do të kishin mjeftu. Gjithashtu transmeton nga Auf ibn Abdullah i cili ka thonë, nuk kam dëgju për një njeri që miret me gabimet e qerve, vetëm e kam kuptu se ashtë në pakujdesti, ashtë në gaflet. Ashtë në pakujdesi nda i vetës e ti, nga se a i cili kujdeset për vetën e ti, nuk do të ketë kohë zbrastit që të miret me të qertë. Gjithashtu transmiton nga Muhammed ibn Sirini, rahimahullah, i cili thot, kunna nuhaddethu enne ektharan nasi khataja, e fraguhum li dhikri khataja nas. Neve, hoxallart, përpara, në tregoshin dhe në thoshin, gabimtart më të mdhej, ato janë që kanë kohë të miren me gabimet e qerve. Gabimtar, mëkatar, më të mëdhej, janë ato që gjejnë kohë të miren me gabimet dhe gjunatet e qerve. Gjithashtu transmeton nga Ebu Asim en Nebil, i cili thonte, la jedhkurun nase bima je krahun, illa sefeletun, la dine lehum. Ta nuk i përmen gabimet e njerve, të metat e qerve, vetëm të përbuzetit, ato të cilët dinin fen e kanë të dopt. E pastaj e tha këtë poezi duke i recitu këto vargje dhe duke i thurë dhe duke thonë, la tek shifen në mesavin nasi ma seteru,
Fejehtek Allahu sitran an mesawika. Mos të ndo të zbulojsh gabimet e qërve, nga se Allahu do të zbulon gabimet e tua. Wa dhkur me hasin e ma fihim idha dhukiru, wa la ta'ib ahadem minhum bima fika. Pra përmenja qmiret e tyre, ato që i posedojnë, dhe mos e fajso dhe mos janë zërë të mecat, të cilët dhe ti atë në to gjindesh në to. Ka qenë njoni pejtë parve tonë, që me talebët, me nëzonsit e ti, kalojnë për rrugë, dhe gjatë rrugës, e gjenë një qenë të ngordu, dhe filojnë talebët nëzonsit të përmendin, të metat, fliqësirat, këshijat e qenit. Pra i cili, dëshiron të i gjenë të mira, do t'i gjenë gjdo kujtë. Le t'jetë kishembol, për të gjithë të cilët arsë jetohen dhe thojnë se dhe ne kemi dëshirë të i përmendi një të mirë, mi po s'kena mundësi që t'ja gjenë. Pra ndëgjone këtë hoqë, se si edukojnë zonësit e ti dhe si e kalun këtë rrugë dhe si mësoj ata. Ta pasi që i përmenën të gjithë të metat e qenit, i erë radha hoqës që të fletë. Pra ndëgjone shka tha, tha sa dhamë të barë pas ka ki qenë. Pra dhe të qeni, gjetë një të mirë dhe ja përmeni atë të mirë që e posedonte. Sa dhamë të barë pas ka ki qenë. Pra atë ki poetë thotë, nëse s'ke mundësi që të përmenësh të mirët së paku, mos ja përmenë të metët të cilët në të cilët gjindesh ti në to. Dhe thot gjithashtu Bekër ibn Abdullah, idha raitumur rajule muwakkilen bi ujubin nas, nëse asni dhe gjeni njeri që mirët me të metët e njerëzve dhe i ka harru të metët e ti, di nëse ki njeri është i mashtruar. Gjithashtu është ndëgju një ndacank që e përmeni njeri dhe tha, pasi që e përmendi të metat, kjo përgjith dhe tha, Wallahi, edhe pse s'jam taku asë një herë me ti, të kuptoj se ti vërtet pasi shumë të meta. Nga e kuptoj ki pa u taku me ta, tha të përmendurit e të meteve të qera më boni të kuptoj se edhe ti në vetën tone ke shumë të meta. Nga se nuk ka mundësi njeriu të përmend të tmetat e qerve, vetëm për shkak se gjindet ai në to. Për atë thot një poet, sharrul wara men bi aibin nasi mushtaghilan mithlu dhubabe, mithlu dhubabu yura'i mawdi' al-'ilali. Krijesa më e keqe në sipërfaqen e tokës është ai i cili spushon duke u marrë me tmetat e qerve. Tha ki për njëtë si kur mizës, e cila nuk bjenë vetëm në plaga dhe në vendet të ndyta. Pra vlaj dashur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk na ka dhonë shembol të mirë të jemi si kur mizan, po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë besimtari është si kur bleta, pushon në vendet të mira dhe prodhen prodhim të mirë. Bleta fluturon dhe pushon në lule të kanshme dhe jep prodhim të mirë glen pas vete mjalt. Ndëse miza është insekt që beje në vendet të ndyta, pra vllai dashën musliman, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që të jemi sikur bleta e mos të jemi sikur miza.